Riljeva ulqinit është bartës e turizmit të ulqinit në përgjithësi dhe bartës e turizmit dimëror në veçanti. Për këtë flet kronika në vazhdim të cilën juftojmë që ta ndiqni. Për të bindur se ulqini është vend ideal për zhvedimin e turizmit dimëror sportiv, mjafton që këtyre ditve të vizitosh plazhin e madh. Ndërmarrja hoteliero-turistike Riviera Ulqinit është bartës e turizmit në ulqin në përgjithësi, kurse e turizmit sportiv në veçanti. Në nërmarje tonë, hotele turistike Riviera Ulqinit, momentalisht kem afro 320 sportista, njështu që kem skuadra pej futbolistike pej Shqipërie, si Vllaznia, cili është edhe i pari në Premier League, kem edhe tri ekipa tjera për Shqipërinë. Gjithë një kemë edhe 120 sportista për tonë Malitëzi. Gjatë stërvitjeve vizituam disa ekipe në terenet të ndryshme, atë Budućnostit të Podgoricës, pastaj Vllaznin e Shkodrës dhe ekipin e Lushnjës nga Lushnja. Biseduam me trajnerët e Lushnjës dhe Vllaznis për arsyet që përcaktohen për Ulqinin dhe për atë se sa janë të kënaqur me kushtet që ofron Riviera e Ulqinit. Kështë e parë që ekipet shqiptare, edhe unë bim të në këtë kompleks të vitarë. Êshtë e katra e, kemi ardhe herë tjera në dimë, gjithë më në dimë. Qëllimi ardhe së të një, ne kemi pushim kamenati, kemi një mini fazë, qëllimi është që të stërvitim sa më mirë. Dhe unë mendoj që, jo unë për gjithë në kolegët, se ka shumë ekipe shqiptare, mendoj që kështë një nga vëndet të dëmën kompleksit sportivë më të mirë që mund të kemi ne. Dhe dëmën, ana e kompleksit, si nga ana terreneve sportive, ashtu edhe nga akomodimi në hotele. Është një janë hotele që ndoshta nuk kanë atë luksin e luksozit më, por ato që duhet, çka duhet një ekipi futbolli ose një ekipi sportiv, unë them që janë. Sa kohë qëndroni këtu? Ne kemi gati 2 javë, dhe të shtunën që mbushim 2 javë dhe shtunën largohemi. Do të thotë që jeni të kënaqur me kushtet? Normal, jo, shumë. Çka këtu nuk si ndërtimin e ushqimit, as akomodimin në hotel, biles ka një shprej që ne përftohemi nga ngroti, do më bëjmë e djerës, zhvishemi në hotel. Periuda ka qene limituar dhe duke pas parasysh që na fillon kampionati në 31 janar, ashtu si ne Vllaznia dhe ekipet tjera shqiptare, për të bërë një mini fazë, do të quaja, largë kushteve që janë më pak më të kia, erdhëm në këtë kamping të mrekullueshëm do të thosha, sepse ne kemi afërsisht 2 javë që stërvitemi në kushte optimale në aspektin e ushqimit, pushimit, ashtu dhe të infrastrukturës sportive, në ka bërë që të ndjehemi mirë dhe të zhvilloj një periudhë mjaft pozitive për pjesën e mbetur të kampionatit në Shqipëri. Sa periudhë qëndroni këtu, stëdo, dhe kur do t'jeni? Prej kurini? Ne mbyllim ditën e premte me ndeshje miqësore me ekipin e Cetinjës dhe mendoj që i mbyllim, japim fund të përgatitjeve totale për të filluar pastaj në javën e fundit dhe të rifillimit të kampionatit në Shqipëri. Sa jeni të gatshëm për rifillimin e kampionatit? Mendoj që kemi qenë në një periudhë mjaft decizive dhe shumë të ngarkuar si në aspektin fizik, tekniko-taktik, ashtu dhe të takimeve miqësore që kemi pasur dhe që do të kemi. Dhe normalisht ne vim këtu për të shfrytëzuar terrenet sportive, kohën e mrekullueshme, e cila na jep ulqini për të bërë këtë fazë projektore sa më pozitive. Sezoni dimëror në Rivier ka filluar në fillim të janarit dhe zgjat deri në mars, thot bashkëbiseduesi ynë. A gjithashtu shprehet se janë bërë disa investime në komplekset hoteliere për t'i përmirësuar kushtet. Sezoni dimëror ja kena filluar me skuadrat pej Shqipërisë, ata si zakonisht na vinë çdo vit, por si mjet i kemë më shumë. Edhe ja ka filluar me 9 januar, e kemë shpresë, jo i kemë shpresë, po kemë rezervime deri me 4 mars. Se tash fillojnë skuadrat e Malitëzi, mandej kem pej Bosnjë të dhe Serbijet. Sa i për këtë kushtet, nështë ju i kini edhe vetë i kini bo, këtu i kem përmirësua shumë, sidomos nga
shumë gjana, fushat, i kem 5 fusha për stërvitje, edhe një fush ku i mahen neshjet. Natyra i ka dhuruar kushtet që janë klima shumë e përshtatshme, hapësirat në afërsitë të plazhit për terrene, plazhet e gjata për stërvitje e tjera. Ajo që i mungon janë investimet në hotelet e amortizuara, terrenet sportive të pakompletuara me mjete adekuate dhe shumë gjëra të tjera që janë kusht për të qenë konkurent në treg.